Për së jemi tek libri Don Leonardo, kallëzime poetike postmoderne shqiptare. Don Leonardo, ky tolerant i madh, ti gjoj artisti rritur me pekule, në gjirin e pisët të lumit komunist, mos guxote me dalësh për para, sepse çdo herë do të poshtroj me vepra të papara, as një herë. Ti artist mediokër rritër koridoresh të skuthëve dhe prapaskenave mizore, që ke në shpirt helm dhe hipokrizi, alancën e skeqës që mban në gji, të mbys me vepra dhe të baj pluhur e hi. Po po, ti artist hajdu të shkrimesh, lëngimesh dhe kujtimesh të vjedhura, që rri në klubin e servileve dhe medjave të riciklushme, na shfaqeni non-stop rashpatullash dhe ndihmave spionësh. Na keni lanë mrapa një pirg letrash të palexueshme, sa një mal plehrash jo higjenike. Prandaj ndalin me një driturit punë shumë, që me veprat e tyre e shtyn lumin në lumë. Kjo është tolerancë, zgjedhje. Pëse një këshillë e mirë. Edhe mund të vetë vriteni, ose mbyteni në lumë, bashkë me veprat dhe dhumë, bëja në një ndër vetës, soditësve, lexues dhe kritikëve të artit elitar, syprish as një punë. Goodbye, pseudo artist. Goodbye. The end.